Unë i kom të në me stanë. Jak në një gotë zezën e vish. Eh, fiks, e ki ato, hek janë Edhe ja hek arushin, edhe do hek janë arushin. Ka thonë, është nuk të shumë. Edhe buhesh i fort. Bëhesh i fort. Krejt qasaj rrugë je në labi. E ki një pra, me? Po, shumë. Lyje ftyrën me diçka, a ki në Në i kapele, i diçka për këto flokë. Po. Syza a ki? A ki, a ka kush i kapele, bre? Syza labi a ki? Hajtë lapë se shkon dasëm. Ma le mu shka. E, a mund është si milion kom... No, djetë, të më thonë edhe krenar, si ka po më dhe djetë. Qa i thoni ju të lyet, Po, po, s'ki fajtë. Pavarësisht, Pavarësisht, ama... Për shembull, kur isha Ravec, e disha që kam një arom babës të ajë. Normal. Po, s'ka si gjyshe e gjyshe, o bro. Unë i kom hu tonë. Gjyshe, gjyshe, edhe nga mami edhe nga babi. Unë desha me, i tash gruje se... Ai më tha, më ka thonë, a që tha, mos me nishu, se naj... Qa është, do vesh edhe që ato i... Se nga të dalësh. Shumë mirë. E din ata, mirë ata. Që po ki? Mikrofonin mos e heq as atje as kërkon. Këto që kanë mundu është e pamundur, që kanë mundu. Ja, ja, kjo normal, kjo njerëzore burr, këto mos a loja loj. Se kjo Kjo njerëzore, për gjithë kanin, kjo duhet më bërë që është të qytë. Po ti a je i fort më kthy. Po mora, po mora, Se këta, këtu se... po si ja. Qërë, ta më ka mësu se unë se ko boros shumë vetë e familjes. Asi, që të më së më Nëse ja qitë shumë. Njerëz që s'më kanë besu, ja pra doli e vërteta. Se e kupton që gjyshë dhe gjyshë, unë kom prit gjyshja. Mos e A, thuaj o kon, gjë. o kon smooth shumë, a? Jo. Jo, gjyshja po. O leku shka qyshtet, kjo është prej Zotit, kështu që... Mërzie. Jam. Vetëm Zoti shnet e dhurim juve të ndryshon. Merë me njohin. Ja kum qitë emër djalit. Sa jetë kur si dihet. Ja? Kum qitë, djali jam ka Ali? emër Ali, po. Ali ka edhe gjyshja? Po. Gjallë. Unë jam gati vllai madh, kur doni ju. Ju pas lanë shnet juve, Amin. bro. Po është pak Sa më bo. koka dhe djali jam këtu. Po, Ibrahimi. po. Po, Krejt janë këtu, bro. Vetëm Krejt gruaja jemi ime pa, se s'kam mujt me lëshu punën, se shumë. Normal, normal, normal. Po s'ka problem që shko ti. Apo s'kam drejt të kontakte, çfarë më tha. Normalisht ki me ndaj në distancë, s'bohet fjalë. Veçëm do Veç me neje që gati është më kry, kemi Rri i taku, qetë, i qetë, Merr frymë thellë, edhe mos e hup fokusin. Ose muj me muj me penalizu. Edhe për veten tonë, se është shumë vëmendje, është shumë sen, është shumë... Maje veten, tregohu i fort. Për Pa ton familjen para se tënde me më u tregu i para fort? se me ardh këtu, ta mos shko tha se po më duket se do me të pa më. Aj, Po pasha Zotin pa tham, vallahi. Se jam përshëndet me ato dhe me gjyshën. Gjysha nuk më ka njoft. Do të thonë nuk ka pas memori, është hera e parë. E kam thënë këtu këtu. Edhe unë e prit Sot që kena me bë hallve për Amin. Amin inshallah. kush din me bë. Po, vllai madh unë jam gatshëm kur respekt. doni ju. Hajde shkojmë në dhomë që aty herë që të shoh pak me veten. Hajde Labi, paro i fort, Labi. O, nuk është be kjo qyre. Kjo është vdekja, është me rand, po unë nuk kam kërkën më. O je ti, Ke a gjitha je ti, a ke familje, fëmijë Ola. tu, vazhdon bloodline-i. Ke gjithat familje. Qa me bë që do se Ke gruan, ke çunat, ke gjyshen. O, lam. Çfarë? E vetë një gjë që Ka shku afër Zotit. e vetë një gjë që Do të gëzosh. se shmangim dot është e vetë një frikë më e madhe më që ajo është bro tash. Që ashtu është se nuk luhet, nuk ndryshon. Ki përjetu, më ku përjetu. Ka me bë? Oh, Çka? i lutem vllai madh, gati jam. Labi syza, a ki? Po, qëtu janë do syze, qëtu e marri. Po. Këtë jam. Se syza? Cila të fitojnë? Veç me duk synë të keq Thua të ta. kajtë. Nuk është ki nevoj pa mi pa syza. Po drejta me kajt burri. A janë këto lam? Jo, po mos marr syza. Sa vjeç ishte gjyshe? 90. Gjysh. Pas ka jetu jetën më shumë. Nuk ka si kjo s'isha marrë syza. Ti marrë be vlla se Maj, maj, ti. kur ti shoh djalin aty e janë do gjëra të Po, ani, ti drejt pa punë me kajt, qysh njeri je. Maj, Edhe maj, kajt se me je kajt edhe në vetë. kamera, bë, je edhe në kamera, ishte. Qa me bo? Senso jeta. Ja, për qatë punë është mirë me shiju e me bo sa më shumë miq. Jo, miq. Ka kriju gjithë atë familje. E ka shliru Zoti, e ka shliru Zoti. Ka shliru Zoti, vallai. Është ma mirë tash, në vend ma të mirë është. Krejt që asaj rrugë jena. Ja, i vetë shumë menën se u shliru, e ka shliru Zoti. Po di muja, pse? S'ka si gjyshi e gjyshi, a pasha zotë. Nona e baba normal që Po gjyshi ka rol shumë të madh. Ata janë, për ata s'ta labin, se prishin ky kur, e babën- din kur s'ta prishin. Mas Ata, babës kone e ka gjyshi. e din, Është njeri i zemrës. Ma S'ka gjë më gjysha, të gjysha, afërt, edhe nona, unë- fëmijë. La vallaj së marrë. unë jam koni lidhën shumë me gjyshin e gjyshin. Gjithë kush të kupton. Ai ka varros babën tem. Me durt, s'ka që kërkush këtu. E që tash ka shku është me djemë të vetë. A? Është me djemë të vetë. Eja në dhomën e rrëfimeve. Hajde. Ciao, Hajde, ciao. lavi. E që kjo Po në ishte i Hajde, fort. lab. kuna mëra. Ja u rritë. Do këtina me kolli. Ai tha që do kthehet prapë. Shka me bo këtë rast? Shka kështë bo ti live këtë rast? Qa me bo, bro? Dhe isha më rëgjë. Po nuk ndryshoj gjë edhe po dole nga loja, as i sens ndryshoj. Veç inshallah ja, inshallah ja rri, ja zgat ymnin gjyshes, se në kështu lloj rastesh, mos du me fol gjona që s'duhet, a ke di, po në kështu lloj rastesh, se gëd, pësojnë goditje, sa ta marrin vesh. Halva pas një jave? Pas një jave, kur Mas një jave. nuk i di unë me rregullat tana. Unë i di. Qele me te Unë jam në bazën e e fesë. A harove a? Okej, pas një jave. Po logu është për çështje fetare Vlla, number one. Muslimanit të tova janë, unë jam në zemër të, të fesë. Vallai se dia do mund t'isha këtu. zeza vetës, ki përshtë shumë sen. Ky rast i rëndë. Qysh rast i rëndë? Vdekja është e hidhun, është Është proces, koha, janari, është shumë i rrezikshëm. janari është Janari, Kohë shkurti që- janë, E këta në kohë të ftohtë. Së në kalojnë dimni. Po të tham për ta, që tash qysh po thosh ti, a kishi a kishi vazhdu, a kishi çka kishi bo ti në rastina? shumë mirë ta kur gjo nuk ndryshon. Ndryshon po. Që e lam qa, sens. Vdekja të vjen edhe s'ti pyet letrat. Po a ka, a ka mixh, labi, Nuk e di. dje mixh Nuk kom arsene, hi, se du të me unë. prite për qell. Po këta tash e Si ve, përcjellin me kamera. ka njerë, ka, ka Po, njerë po, mas kojshia asaj du bëhet, të me hap dyert e mortit, po, edhe priten komshi, miq, me pa. So, quhet e pa me atër. ka njerë, Tre koj, ditë e ka para njerë një kojshit bëhen ma, ma Ndahet, familje. ndahet shtëpia në dy dhoma, për femra, për meshkuj, edhe vinë me E pa. që shoh, për shembull, sot pas atë sot e vorrosin a nesër. Sot, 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 sot. Mas Do njërë ndodhe Ka edhe të dek- nesërmen. Varet për Ka rastit. dek mrama, e njët, nuk ka dek Ah, sot. atëherë sot. Po e tha, me drekën. Qa të bësh? Mundemi me rumbullaksu, të thonë Allahu xhehenetin ja dha. Qa me bë? Ta Allahu Inshallah ju jemi do- edhe tek, Zoti tek aj do durim është me kthehemi. këtyre tani. Edhe këtu nuk ka diskutim ma tepër. Kemi, 90 vjeç tha që ka e, qenë. kemi lind për të kalu për tej. Kjo është ligj natyre. Edhe në rregull jemi. Kjo është gjë me reflektu gjithë secili. Une orë minute mendoj. Pi qëtu i qaty munësh me ja bo bëm. Ty pi kafe veç munët me t'shku koka anash, mbaron. Prandaj, duhet mirë me mendu çka bën njeri n'jetë, se i pagun tjetër kun. Sa herë më ka pështu mu buka e dhonë me. Sadakaja. Po. Që situatë. A i ki ti Alb? Gjyshën e gjyshën. A i ke gjallë? Po mirë. Kam thënë mërë njërin gjyshe, njërin gjyshe. Ha? Kam thënë njërin gjyshe, njërin gjyshe. I ke? Po ku, unë nuk ku maj men unë, aq... Po të pys tani, ma ndjek, më kallxo tani, mos më rritu më tregu çka të kam thënë. A i ke gjallë mi? Gjyshe nga babi e gjyshe nga mami, në Tiranë, që të kam thënë. E, po. Po, po, po. Gjyshe nga babi atë në Amerikë. Mm, tash po më kujtohet. A i ki ti Luda? Mati kanë shku, a? Po janë, janë, se thotë, janë heroj, qysh ta sjellë që janë heroj. Po. I kanë rritë burka 12, 14 fëmijë me sakrifikim, Po, e s'janë nalë kur. Ata janë ma të herojt me këshyrë drejt janë plak. Janë e gjetë që unë i qikë. Po ja kallxoj unë. Sa vjet i kanë? Të mitë kanë ikë. Tanë gjyshi, gjyshja, gjyshi, gjyshi. Sidomos anën e dajve i kam dashur shumë gjysh, se në anën e babës i kam pas njoft. Jo pak, jam kanë i vogël. E, a mo anën e dajve të na moshën, të na para 10 vjetëve. Janë konë legjenda, burr, ka, i kanë rritë 14 fëmijë me sakrifikim, pa kurrë sen hiç. Në br- Sa më shumë fëmijë të bësh, aq më shumë zgatet jeta. Po. Edhe interesant edhe Zoti po. Le këto qikat e sodit se s'kan thebi me ba ka, vetëm donë ka i fëmijë. Kot. Që është ai muhabet? Sa herë të lindesh, aq më i fort bëhet trupi, aq më i fort çdo zgatet jeta. Pasha Zotin. Tash s'po kanë më burr. Ta mo herët ka dek, ti në 90 vjet valla bravo i kofti, fort u ka kona, ha? Po i fort. E ka plotësu gjithë jetën, ka lënë gjithë atë familje, A ka një lumtur bro. ka lënë Me gjithë atë plakën e vet, trashëgimi. a ka një lumtur me plakën e vet, kanë bën qyfyre njëri me tjetrin, kanë hëngër buk, djath, turshi, sene, kështu. Dashni, S'ka- Pa familje. stres. Me pa stres, avash, avash, për çdo ditë, dil aty në livadh, Ka mo poli me 90 vjet, bravo i kofti. Qashtu. Kush e di ku a plaka jeme? Se ku- Ajo se kina me i ba fëmijët, kush e din qa vende është desh. Sa vjet i ko, a tut janë hala gjalla? Ja. Djont? Ton, ton, ton. Tuat? Të ti? Gjyshi nga babi edhe gjyshja nga mami. Benita i kiti? Gjyshën e kam. Nga mami? Më ka e madhe me pas, se s'jeton këto. Jeton në Suedi. A, dhe ajo jetën e gatë pas ka me pas. Gati 90 vjet i ka. Sa? 90. Uma e ka jetën film atje. Ama unë e kam njoft e, nanën e gjysh, stërgjyshën, 110, Wow. në Tiranë. Një mashallah. Pasha Zotin. 110 vjet. Sa është normal. 110 i ka, po. A po bash edhe ti, pra një 90. Po mor, Edhe po, unë jena gjyshin, kot gjyshin të të po. Vezë me 80-at i lifestyle-in që ki ban veç Edhe të unë gjyshin, gjyshin të 80-at i kam. Apo? Inshallah del në në bioteknologji me na me na pastru pak se. Mashallah. Alkoholi. Ma e rrezikshëm alkoholi. S'ka si gjyshe si gjyshja. Vallaj, unë e kam Ka pa lezet. dash shumë. Pa, pa tarë një kohë se gjyshja më kalot e ka afër e nuk e më kqyrke. Se s'm- nuk, nuk shifte mirë. Ama rëp ndrosha rrugën e i shkosha non. Kur kur si bën çdo sene se i bën. Çdo ditë. Nona rrugë. Pse ka shlidhur niprin besat me gjyshin gjyshen? është, është shpirti i shpirtit, më. fëmija i fëmijës. Është mjalti i mjaltit i thonë. S'ka gja më të fort, lidhje më të fort. Unë kur vinin gjyshja te shpia, s'merresha më fare me mami me babi, vetëm pas gjyshes shkoja, si pyesja. Edhe ajo ma bënte qejfin, kur më bërtisin edhe ta, ajo mbante kështu në krah. Gatimet, shëtitjet. Që ty e sheh njeri sa i, jo, seriozisht ma i fort si guri. Gjysh kanë hek, për shembull i bo fëmijët një në spital, po veç ashtu i kanë bo burrë. Që ashtu në ka bo nëna. Paramenoje. Sot Te gjyshja kur shkoj direkt e pyes çka ka për ngrënë. Ta shkojnë shtatzani kanë 40 gradë aty këshyrin. Ai gjysh gatu. E prapa ngohen. Edhe s'ka si gatimet e gjyshes, për zotin, shumë me dashni, shumë të mira. Tradicionale të thjeshta, po ca të shijshme. Përshëndesim gjyshet tona. Gjyshet. Nana. E mi knoj një dy kangumi. Unë, si e thret gjyshen, Beni? Gjyshja. Unë nana. Nana e thirrë. I thirrsha se si ka ma vesh. Nana. Nana Ruk. Nana Tina. Nana Ruk, Nana Sipe. Gjyshja ime është Nana Merza. Merza ka e. A më tamon e kom si suedeze, si të kaltër, flokët i ka të bardha, dhe në që e ma në vetën. Me pas ja jap që aty vjeç. Tamon është si suedeze. Qysh ti, tash të ta përcjellin, me kamera, me krejt, një një Securitas garanti rri gati, i ofër. Tiranë, nga qofshim qofshim. Po, po të mira janë. Shumë u përzi vetëm me shku me pa, me ja dhanë dorën tanëve, me ja dhanë lamtumirën e fundit, në makinë këtu pra. Këtu je me këtë ajër. Problem. Ne ku t'jemi të mbrim si atë. Ah. Moj, këmbët i ka muskul, gur. Për zotin me parë mos e marrë mësysh. Gjyshin se kam pa. Oh, oh. Thash qka u bo, a kur hini ai mrena. Të ky po në men njeri vetë surprise, po. Pati forcë të madhe të Ta më pa debat jashtë, si piripi aerokrimi. Oh, bre. Ta shofësh familjen në atë gjendje, e marrë prapë këtu, nuk e di, vetëm po pati forcë. Po shtu du të me këshirë se Big Brother o veç loj. Po Sa në tjetër. Është situatë e vështirë për familjen. Del jashtë kap realiteti, po na kena kap shumë do kë me presion, sidomos kë. Sa Big Brother është në... Kë e ka kap. Amo qa ish ma e keqa i kish edhe djalin, atë Ibrahimin e, s'po guzej ka as mu afru. A din që do me thonë. Hajtë se do dali që situata nga dora, aty nëse do shkojnë Do i përqafoj njëherë. S'kanë çka i bojnë, po. Do marrë ndonjë informacion nga jashtë. E ja, se janë shokum. Kur kush nuk është qaq, qaq me nejtë me një të ashtë. Labi? Po jo, po qa, labi. Labi ka me hub fokusin krejt, ja po të kallzoj jo. Unë si djalë kam kuptu një sen. Ai po Krejt është në zeza vetës. Nuk e di, vetëm po pati forcë shumë të madhe Labi kthehet mbrenda. Gabim. Kur shofe familjen e gjendje, rast vdekje. Pse si duhet? Ka dhe gjyshen për jashtë. duhet Labi, aty shumë ju duhet, po tash Për ta thënë realitetin, Ti thonë djemë të mirë se shko mrena se kryjmë na. Duhet më ardhë. Se Labi dhe vllai tina jetojnë jashtë edhe nuk i dinë renin. Se si shkon Jo vetëm reni, po edhe gjendja e rëndë emocionale, ka edhe gjyshen që ka thënë me probleme po, po, shëndetësore. Po gjysha nuk vizë, ajo gjysha dhe jenë shtrat, gjyshës nuk i kallzojnë hiç i herë. Po kur ta shohi gjysha se janë hap derët e shtëpisë, i di direkt. direkt. Pse gjysha ka smuta? Shumë gjendje të rëndë shëndetësore ka gjysha. Pa, e tash i shkon. Edhe ajo, Lidhet. Qajo, se s'unë e thëmë kur. Asaj edhe po mos ja thuajnë, ja ndjen zemra asaj. Normal. Thojnë ose des shpejt, ose qëndron shumë gjatë. Qëndrimi gjatë më duket pak. Nga të këta dy rastet, garant edhe ajo shkon tash. Edhe ajo ishte në moshë të madhe, siç ka thënë gjyshja. Qa, që ato s'unë i thonë Lena. T'ja ha shkru zotit, se që... Sa vjetë ajo 90, ha? Kush? E, Plaku, po. e, po, e nona? Gjyshen e ka moshë të madhe, unë e di. Të 80 atje, po. Mos gabohem. Pa ka shumë njëjtën moshë dhe jenë ato. Që jeta, sot je, nesër s'je. Qato bre, qato. Ka njëherë edhe unë shumë budalli që bëj se e di se hajgara, okej. Po, kemi zhurmë është. Këtë e me vlerë, apo? Thjesht një zhurmë. Familja me vlerë. Me shiju, po, po. Do të me shiju çdo moment. Ne merakosna Momentin me përjetu në maksimum. Ne merakosemi kot. Për çdo send. E stresojmë veten, e për çdo send vetëm ulim, ulim jetëgjatësinë. Pasha Zotin. Harrojmë përjetojmë momentet të E në fund fundit me hi me menu thellë thellë na jena inexistent. Pse po? Do ndërrojmë formë. Jo, jo, jena inexistent. Se shife, për shembull, e kom pa një herë një kështu një film edhe një emision. Ehm, e, ki pa një makinë, është autostrada. është një makinë, hec me 20 në orë, ti e shef. Apo? Hec me 80, e shef më shpejt. Hec me 300, qështu. Hec me 1000 ti s'e sheh hiç. Do me thonë, koha që na kena, jena relative. Edhe, po ty është ta mendosh, thellë thellë, na nuk ekzistojmë hiç. As nuk ka ngrohje globale, as nuk ka as esencë na. është thjesht një dimension, një lloj është thjesht një perceptim i realitetit sa na lejon syri jonë të shohim. Po, është pak. Nëse unë nuk jam shkencëtar, po unë arrij me e kuptu, me e shpjegu është pak si e vështirë. Qa të bësh? Po ja mo ti merr teleskopin me teleskop shef ndryshe, me sytë e tu i shef ndryshe, sytë e gjarprit shofin ndryshe, sytë e shqiponjës shofin ndryshe. Ky do më thonë se baba vetë është shumë spiritual, shtash ka tha. Po. Kë do më thonë se trupi në fund ditës është në dy qysh si, qysh thotë është që, edhe trupi tek e mama në fund ditës nuk o yti. Do më thonë, veç shpirtin e kena, po qaja, edhe krejt në rregull. është thjesht momentale, ndryshon formë. Se këtu mërzitet se vdesim, po realisht, A besoni se ka jetë mas vdekjes? Patjetër. Unë e besoj. Edhe unë po. Shka beson, qysh e shef? Unë e besoj. Ndryshon formë. Shkon nivel tjetër. Ose kthehesh prapë. Ose kthehesh te vendlindja. Ka disa teori. Ka disa teori. Amo, 100%? Konspirative, 100% diçka nuk ka. Nuk ka. Ama ka njerëz, ka njerëz, ka njerëz, se kanë lind në moshën 5-6 vjeqe, për shembull, i kanë thonë prindërve, ju kanë ardhë do një memorje, i kanë ardhë do mendime, se i kanë habit edhe njerëz duke i thonë, unë jam filan fisteku, kom lind filan vend, kështu, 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 e janë me dokumentari. Për shembull ka lind në Rusi edhe i ka thonë, unë jam dikush tjetër në Amerikë, filan shtëpi, ata kanë se po, se kujtohet, bravo. Edhe ju ka dalë vërtet se po ti ku pe din, a ke konfuz. Ke njerëz që kanë përjetu vdekje klinike, nga aksidenti, nga diçka, ju kanë mshel sytë, ka vdek teknikisht, masane në gjendje kome, quhet kjo, no conscience. Se po ta vesh re, po ta vesh re, qoftë se s'ki ajër, ty nuk të vdes, as truni, as zemra, ti thjesht e hup koshiencën. Do me thonë, is a fucking, është diçka Unë e di çfarë besoj? Po të kemi kry misionin e jetës tonë këtë jetë, ndryshojmë formë dhe shkojmë nivel tjetër. Në rast se s'kemi kry misionin, ne sërish rikthehemi në këtë jetë në një trup tjetër. Dhe kështu vazhdon shpirti, trup pas trupi, derisa kryhet misioni i shpirtit në këtë jetë. Nuk e di çka më të. Kur të provojnë, a, këshyra. Unë këtë besim e kam. S'dina sen. Sen s'dina. Kur kush s'e ka provu që me na tregu. Sepse janë dimension tjetër. Edhe nuk mundesh me kalu nga dimensioni në dimension. Për me marrë informacion. Me... Boll po munohen, boll munohen. Boll po munohen. Da. Unë mendoj që një pakicë e njerëzve e din shumë mirë, po nuk është momenti për t'u hap. Ka një, ka, ka kështu... Derisa njerëzit vetë ta zbulojnë gjithë. Ka udhëtim në kohë, që ke njerëz që kanë ardhë nga e ardhmja, nga tashmja shku në kaluarën. Po. është shumë, është një botë plot sene se janë telepatia. Po prandaj edhe njerëzit përdorin veç 5-6% trunit. Hyrja në realitetin, me përdor 50%, ti mundesh me, me, me komuniku me anë, mundesh me një këtu, mundesh me fluturu, mundesh me... Tera në 2000 vjetë po dik truni, tera 2000 vjetë po mu i ke me shku për mas. Kur dek? Jo, 2000 vjetë do më thonë, replay, me, mos me harru, do më thonë që ka ndodhë para 2000 vjetë. Po, po. E kur po vdes që, dikon 10 minuta, 5 minuta truni hala po funksionojke. Po, pra, që ajo është koshiencë, se ajri, fryma e fundit, që të, po që të për të Sa interesante, i des. Na më truni hala po punojke, qoftë se do më thonë s'ki pas aksident në tru, 5 minuta. Shkenca vërteton, 5 a 7 minuta, s'di. Janë reflekse që ngelin, që përfundojnë krejt, edhe i nin. Ai funksionon amo ti dead. Unë e du me, du me boj telefonat, për s'na le kush. Se i kisha marrë direkt shtëpisa janë mirë tanë, se bash. Më këtu se shtë do marrë Amo, ti mund. Na mësua gjithmonë me i thirrë, o burr. Duhet me i thirrë me i pyet a jeni mirë tanë edhe qaq. Të do marrë rrëfimeve më? Jo, ata të, të mundësh. Jo. Jo. No informations. S'lejojnë informacion. Unë vetëm një gjë e di që një sekret është. Ku i ki met Benita? Te nana jam. Që peshe? Jo që fjalë, bre? Ajo është e fort nana jo, ato do. Që fjalë. Ajo guri. Mirë tanë, po, qaq. Aq, Vetëm zërin t'ja dëgjosh. Vetëm një alo. Po interesant këtu Big Brother për vlerësojshin shumë ma shumë senet. Jashtë. Si familjen, si babën, si nënën, si këtë, 10 herë ma shumë. Mhm. Kjo i shkollë për çdo njeri. Unë them ishalla, ishalla, mi kam bajt fjalët që ju a kam thënë para se të hy këtu. Ti apet herë ti e burr, ti i bone një javë. Si? Ujë, 10 ditë, një, 12, 11 ditë, 12 ditë. I bone shtu? Po, ore. Që Jo, të ma bëni çfarë gati ti? kur dalë nga Pasha këtu. zotin, po. 12 ditë i ki bo ti shtu? Sot 12. Wow! Betohem kishi 4-5 ditë pasha zotin. Sa ditë i kena bone këtu Ben? Një 70, jo, 65. Te S'maj me 60 datën kur kam hi. 65. Apo? Ti Po, bone more 12. maj me datë 9. Wow. Unë i bona 5 javë. 5 tonën. Crazy. 3-4 ditë mrapa, e ditë kom ardhëm. Jo, ma çfarë tit. Po, Çka ka o, fol? bro. Po, po, more se i ka e fut një këtë, ai ka dalë të hanën, unë kam marrë premten. A je Martin normal, Edi ka dalë para 3 jave, o burr. 2 jave. Po, qesh pra kam mu 12 ditë. Po Ku, qaq, S'po, mu, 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 Ore, ka, ai ka dalë të hanën, unë kam hi të premten. mu kanë përzi ditë, Allah. Moj, nena jam përzi ditët. Të kjo të që unë kishi 4-5 Unë e ditë, di si 5 neto kuptova që këtu, jemi po dita të 12. 65, se di kujt i shpëtoj këtyre nga tri, nga motra. Ani mirë, kjo, Se qa sho, dite kjo janë. mirë, se po shkojnë shpejt, shpejt, shpejt ditë, ditë, që kjo i pa perfekt. 65 ditë. Ku me morë më E shku shpejt. 25. 30, bro. Unë pra ne ju thëmë, për mua është kënaqësimi që jam këtu me ju, edhe Jeta vazhdon edhe ju jashtë. falenderoj për çdo gjë që keni dhuru, se jeta është jetës kur si dihet. Edhe unë tham, jeta është në jashtë Big Brother. Po qatë që na të fokusum këtu, se na ka hup kontrolla jashtë. Jeta jashtë. Edhe do, besoj se senet mira na presin jashtë. Unë kur çdo ditë që dal me shku në punë, më bje rruga me kalu ka zyra e babit. E për çdo ditë nalem një minutë, një minutë, 3 minuta, 3 minuta. I tham si keni një, ja tham live. Kurse me mamin flas në telefon për çdo ditë. Si ja je mirë. Kurse me babin e kam rrugën. Ka herë. I herë në muj nuk mund nalem, ama çdo ditë nalem. Ja, dorën e Sa mirë kur e ke familjen afër. A u lodhe, si kini një, a je mirë, po, qaq. S'ka më mirë se kur e ke familjen afër. Ka e vllavi po tjetër? Kur po bëj ka herë party 3-4 ditë, thot, aaa, vetë në thirë, ha, atë ka maru oferta. E vllavi? Vllai në Londër, bani 12 vjetë, 11 vjetë. A vjen shpesh Shqipëri? Vjen, vjen, tani ka, ka ble, ja kam ble banesë poshtë meje. Ka ardha e ka kompletu e ushtu me qike, shyqyr zotit. E motra? Motra, ja kam hapi dyqan, showroomin, ma, qëto që me merret ajo krejt, qike mirë, krenar për ta. N'dorë zotit jena. Sa më mbarë, inshallah, gjithë. Notere e ka maru shkollë dhe për art, art design, dy shkolla. Qa me ma? Tani vesh kështu fustanet me qera jep, po i merr gjitha nga Anglia, nga Italia. Tana ja kam bo, unë, tana ja kam bo. Po, Gjitha veshjet më të shtrenjta, jo nga këta thjesht me gura me pulla, gjitha Sa s'ma kallzove interesant. ultra Do më thonë, ti merr original. Gjitha tani televizionit. I blej bro në, Në Tiranë e i ka, blej a? në Londër, Balmain, Elizabeta Franklin, qa janë këto Zimmermann, që edhe, E, për shembull, Zimmermann e kisha bajnë, fustanin mbrëm, bën një fustan 8000, e, sh- e gjanë me skonto Ai fustani 3000, mbrëm Zimmermann, 4000, 10000 franga, ma kishte e sjellë blej, ajo shoqja ime e çoj në dyqan, e jap me qera, Unë kur e edhe e pash shes. bëri përshtypje shumë si fustan, se s'jam si atë stil. Tha këta vishët se ke Sa për shembull qeroja? po. Ja, është ke i keq. Si jam mësu unë shumë me atë stil. Se si më dukesh Kush të ta dha këtë vetja. ide? Ta po thush blen, a? Edhe një tjetër ashtu qof. Appointment vinë, bro. S'ka këtu, nuk Pan. pazar. Edhe motra është serioze, s'merret me gjithë Me ta 31 dhjetor, tanë televizionet, tanë më të famshme të femna, i kam veshëm. Tana, qanë televizione. Motra. A po thush ju shkoni i bleni, qysh unë s'ta s'po kuptoj, se unë punoj në fashion në fashion Po, po, industry. po. Qysh i gjani jo për shembull, a keni direkt kontaktin? Jo, më shkojmë atje, hypim avionin, shkojmë atje. Në lokal mrena. Po, shkojmë atje në, në shop, showroomat atje. Aha. Ah, showroom, po tam. I merr dhe të veni jo t'i jep me qera. Sepse në Tiranë funksionon shumë kjo, nuk blen fustane të reja, si i përdorin Për çdo një herë, fundjavë don veç me i vesh, po, diçka edhe. se nuk i përsërisin më veshjet, sidomos ta televizionit. Ka mo çfarë ide e mirë. Është super lek bëjnë këta që japin fustanet me Po, qera. bro. Dhe kjo te motra Limit vetë se i ka këshu nga ata të shtrenjtat, po e di sa ke nga këta që i marrin 10, për shembull, e marrin 50 euro fustanin, nga 50 euro fustan nxjerrin Po 500 euro fitoj pak fitim. edhe sakt. Mere me njerëz të sakt, nuk e kam kështu, Këta thjesht kanë zgjedh klientelën më të saktë. kena zgjedhë shtresë pak më kështu. Më të lartë, më të rafinume. Po, çka mendon ti? E, a i ki 8 miliard njerëz? Chaneli si ka krejt, i ka nashta 50.000 klienta. Nashta i ka krejt komplet 50.000, ose hajde po, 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 më shumë atë nësi qashtu. vynë. Qashtu. 8 miliard e kanë andën me ble Chanelin, a 50.000 janë ata se E blejnë. blejnë, për një me blejnë. Qashtu, bravo, qashtu. Po që është logjika. Unë gjithmonë tham, unë du 1% njerëzimi, u 100 1% është shumë. Të, mi pas 20.000 klienta sa të blejnë ty, ti, ti pështove. Ose 10.000, Ja, ja, unë me të ose blejnë. 500, ose 1.000. O, business simple. Po qysh mi bo që ata klienta është në zori madh. A bani që marketing? E, çfarë marketingi më profesional që po bëj unë momentalisht s'ka. Ku ma shoh ti me social media? Po. Po edhe kur ke kontakte, e bën edhe ajo punën e vet. S'ke nevojë edhe për shumë marketing. E, kam edhe i qi kontakt, nuk është unë po ja nis. po Kur ja ti nis- hip për shembull tash ku del e ka audiencën të madhe, aty duhet mi mshu edhe më shumë marketing. Selimi është merret edhe me produksion edhe gjërat e tjera, plus S'ka është edhe je, figurë jo, publike, kupton? I kam ka shumë gjitha. shoqni. Janë kontaktet. Femra Që bëjnë që janë vetën. mise, femra që janë që kanë fitu çmime në për televizione, ato bojnë Edhe unë foto edhe unë kam shumë shumë kontakt me me të Shqipërisë, më shkruajnë më shumë, ma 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 Hajde drejt. ma ta ma të pajtuar me suksesin ato sa të Kosovës. E di. Janë ma krenarë. Oriola, Maroshi, këto këtë më shkruajnë. Non stop, na kon Valent, e na kon Venezi me ta. Suanita. Eja në dhomën e rrëfimeve. Unë kam shumë respekt për Oriolën. Është çikë e mirë. Kam qenë në Veneci me ta, beson në Amfar Galla, e ka dridh komplet. Krejt vipat i ka rrëzu knockout. Po, e? Po shoh zotin. So një në moment, aq e fort, Oriola. Ajo duket, ajo është Te pit kuq, ko, ko, vlla shka ka dit me ba. Krejt ato vipat veç e këshysh në qështu. E kim videon bashkë. Ajo si në qëndrim, ajo që në foto ta përcjell atë energjinë e vet, sensualitetin e vet. Ai presidenti Amfar Gallës 10 herë mu ka falemenderu, se po ta prum. Vërtet? Po se dikun, dikun, veç mos me rrajt, dikun 7 milion views i ka pas në video. Tu hinë te pit kuq. Po s'di qysh hini, vlla. Unë të taj tash unë ta baj video ku ka hec aty e pa, e pa një, një veshje shumë interesant. Bro, krejt të blloku, atë, atë vetëbesim, atë... Duhet me kon i lindur për kësi sene. Po. Në momentin e duhur me kallëzu vetën. Yes. Hajde. Përshëndesim Hajde ulu. Oriolan Maroshi. Julian, motrën. Join, mamin. Që keni një familjarisht. Me komshit. Ky i njeh femnat, ky për, ish... Po merr ky shumë me femnat. Pa u mbulu. Kush? Çka, po po e kam gjetë. Jo, e mbuloi labi. Çka kam bo? Ty kam bo një budallik në Jo, ti s'ke bo sen, po jena merakos për ty. Po është zotën. Mhm. Dhe se po lupa. Çka bone ti vlla se pse një Natën shkam lju e vllon, se këtë isha prikur unë e vlla. Isha më thëti mu se ki vlla. Që? Po mirë pa unë futa logjikën tënde, ke vlla, shko merr mbuloje. U thash kush më kam lu me këtë batani. E mu s'më lënë ti, ja? Unë s'e mlova këta. Unë s'e mlova veç kja u merakës. Po s'e mloj kush do me thonë, mloj që ashtu. Jo, të mbulum. Labi. Tani ka shti labi. Ka qenë shumë ftoft dje.